Brënda 2020-të shtëpitë 58 familjeve në fshatin Gjepale të Shijakut do të jenë ndërtuar për ata që mbetën të pastre nga lëkundja sismike e nëntorit. Kryeministri Edi Rama ishte në tre nga banesat një katëshe të përfunduara, e konkretisht në familje Gjepali, Rusi dhe Doda. Kjo që iku dashti më e mirë është përpara. Tregzoni. Kemi ulëm djeshën dhe lumen e familjeve që jetonin nëpër çadra, duke bërë dëndarje në grandave DS1, DS2, DS3. Pra 250 familje janë përfituese. Kanë marrë përfitim nga programi i grandeve, çka do të thotë se kanë hyrë në shtëpitë të tyre duke i rregulluar dhe merrmentuar. Si në asnjë rast tjetër të vizitave në shtëpitë ndërtuara nga e para, i zoti i shtëpisë Osmani i kërkoi kreut të qeverisë të heq këpucët para se të hynte në shtëpi. Unë s'po i heq këpucët Osman, do më falësh. Mirë, është me hek. Mirë është me hek? E, po s'po da prish pra po e një. Në të në një të e. S'kam që po e. Dhe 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 Parashikimi është që në periudhën mes marsit dhe majit të vitit të ardhshëm të kenë përfunduar së ndërtuari të gjitha shtëpitë individuale në Shijak dhe bashkitë të tjera të prekura nga tërmeti.